diskutuar më për këtë çështje. Atar krenare, nëse po më dëgjon, na informo të lutem se edhe çfarë po diskutohet në kuvend. Po, Flaka, fillimisht përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit të ATV-s. Në fakt sot pra është thirrur një seancë jashtëzakonshme nga Partia Demokratike e Kosovës, e më pas e përkrahur edhe nga partitë të tjera opozitare, lidhur me një debat parlamentar për furnizimin e teksteve shkollore për nxënësit e shkollës fillore dhe të mesme të ulët. Ky debat është thirrur për në ora 12, mirë po nuk ka filluar ende, me që asnjë deputet nga partia në pushtet, pra nga partia nga lëvizja vetëvendosje nuk janë prezent në sal, pra asnjë nga deputetët nuk kanë ardhur. Derisa para pak minutash edhe mund të themi që erdhi edhe vetë kryetari i kuvendit Glauko Njusa, pasi që nuk ishte asaj prezent në sal, derisa nuk është prezent asnjë nga ministrat e kësaj qeverie, përfshirë madje as ministrën e arsimit Arbërien Agavci, e cila duhet të ishte prezent në këtë debat, derisa shohim se partitë opozitare, pra deputetet e partive të tjera opozitare janë në sal dhe janë në pritje të fillimit të kësaj seance, e cila pra nuk dihet sa do të filloj ajo pasi që ka mungesë të korumit. Derisa kujtojmë që lëvizja grupi parlamentar, pra lëvizja vetëvendosje, ka njoftuar se në ora 13 do të mbaj një konferencë për media, duke mos dhënë detaje, mirë nuk dihet nëse ka lidhje me atë se çfarë është duke ndodhur në kuvend, për mos pjesëmarrjen e tyre në kuvend, por kujtojmë që kjo seancë, thirrja kësaj seance vjen pas gjithë zhurmës për mos dhënjen e teksteve nga Ministria e Arsimit, por që ky digaster ka thënë që kësaj rade prindrit duhet që t'i blejnë librat. Pra, kujtojmë që deputetët kanë ardhur më herët, kanë filluar këtë sesion më herët, me që ky sesion vjeshtor ishte para partë të fillonte me 15 shtator, por që për shkak të thirrjes për një seancë jashtëzakonshme nga opozita, kuvendi është ndjedhur pra sot me 4 shtator. Ne Flaka pa tjetër që do të vazhdojmë të qëndrojmë të për të parë edhe në kësaj seance, por për të parë edhe deklarimet që do të kenë pas përfundimet të kësaj seance. Nëse ju nuk keni ndonjë pyetje tjetër, unë kthej linjën te ju. Ju Alxo Krenare, faleminderit edhe shumë edhe një herë për këtë lidhje të drejtë për drejtë, do të jemi përsëri në kontakt pasi të fillojë edhe kjo seancë. E ne shikues të nderuar, po shkëputemi për ca qasë me një blok marketingu, do kthehemi të diskutojmë edhe çantat e rënda me të cilat ka një ndikim në jetën e fëmijëve të vendit tonë.